Ms. Ambassador Smith, so there will be security guarantees for Ukraine. Ambasadori amerikanë në NATO Julian Smith po thot se të gjithë në aleancë kanë monitoruar situatën e fundit në terren në Ballkanin Perëndimor. Gjatë një telekonference me gazetar nga Brukseli, ku të mërkurën e të enjtën takon ministrat e mbrojtjes së shteteve antare, ajo foli në veçanti për Kosovën, ku më 24 shtator, ndodhi një akt agresioni teksa një grupi armatosur sulmoi policinë kosovare në Banjskët të Zveçanit. Rështeri Afrim Bunjaku u vra përderisa kolegu i ti Alban Rashiti u plagos. Autoritetet kosovare thonë që pas këti grupi terrorist qëndron Serbia. We have been concerned about increasing signs of instability. Ne kemi qenë të shqetësuar për rritjen e shenjave të destabilitetit dhe disa pika shpërthyese, ku ne pamë një rritje të dhunës. Për këtë arsye, KFOR-i mori vendimin në ditët e kaluara për përdorimin e forcave strategjike rezervë. Tani kemi një shtim të forcave tona, qindra prej tyre që vijnë kryesisht nga Mbretëria e Bashkuar dhe Rumania. Smith tha se porosia e Amerikës dhe NATO-s për miqtë e tyre në Ballkan është se rruga e vetme drejt normalizimit është dialogu i udhëhequr e lehtësuar nga BE-ja, i cili proces sipas saj përkrahet fort në aleancë. Kthem në dialog për ujdi politike Kosovë-Serbi po kërkon edhe ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd. Arsyeja pse ne të gjithë duhet ta dimë çka ndodhi është që ne duhet të sigurohemi që kjo s'do të ndodhë përsëri, por çështja më fundamentale për të gjithë është se këto lloj gjëra nuk duhet të ndodhin nëse ka një marrëveshje politike. Sipas Hill, kjo ujdi politike përbëhet nga disa elemente të cilat thotë se janë shumë mirë të njohura. Njëra nga to është Asociacioni i Komunave Serbe dhe tjetra është që jep më shumë mundësi ndërkombëtare për Kosovën. Ai po ashtu tha se nëse të gjithë fokusohen në zgjidhjet politike, atëherë Ballkani Perëndimor do të jetë një vend i mirë për të gjithë.